Sot, me këto dy pika që i kena në rendite, ndodhë një fatkeci politike për shtetin, e sidomos për shqiptarët, ndërsa është katastrofë elementare politike për shkak se disa marioneta dhe puthadore, kontrabandist, ne më në legitimitetit shqiptarëve, kontrabandojnë aspiratat, idealet, perspektiven, e qytetarëve të Republikës Macedonisë, gjithsesi edhe qytetarëve shqiptarë. Në rast se edhe njëherë për përsëris konstatimin e kolegut, ju mendoni se gjindet një shqiptar se mbështet këtë ide shumë mbrapsht, shumë kontraverze, këtë mentalitet vjetër me një institucion të ri gabojnë shumë. Këto mentalitetet vjetra e keni pasë ku e ka sjell Jugoslavin, për mos me marë shembuj qera shtete. E keni pasë Serbin ku e ka sjell ky mentalitet anakronik. Nuk mund t'i qasemi problemit së ndërtimit shtetit në baza vetëm një etnie. Ju sot nga të regoni se Macedonia është shtet i Macedonazve. Edhe me emërtimin. Universiteti për mbrojtje dhe siguri nacionale, qëllit nacionalitet, Macedonazve, ku janë shqiptare tu. Çka simbolizon Damjan Gruevi për shqiptare? Me çka mund të identifikohemi shqiptarët me këto fakultetet dhe me këto emërtime? Pse i harroni këto çështje shumë kruciale, të jetë rëndësishme për shtetin? Si mendoni ta terroni në Bashkimin Evropian dhe NATO? Me këto doktrina, me këtë doktrinë e cila e ka mik mentalitetin e këti vendi për 60 vite. Këtu mund lejohet vjene, jo vetë lejohet, po e njën edhe si krenari një ambasador, si që ishte ambasadori holandes që e patëm Komision për Çështje Evropiane, për shëndes në tre gjumë, ndërsa tërpnohet një deputet apo një universitet të frimoj edhe në gjuhën Shqipe. Tërpnoheni që fakultetet dhe njësi universitare të mbajnë edhe emra të historisë të figurave shqiptarëve. Po si do të ndërtojmë këtë shtetë? Bash mendoni se kështu, bash mendoni se këto poltronët edhe këto servilet që si pa mas komision atje dhe sot se shohim mas një. E shohim këtu propozus, Ministër Abdulhakim Ademi, kuadër i Bashkimit Demokratik për Integrim, e pam paradite zavens ministrin Ilmi Selamin këtu, sot kur duhet vinë këtu dhe t'i sqarojnë qytetarëve se çka ndodh. Po mendoni se çështja e lehtë, mendoj se prej pikave trendit ditës është pika më neuralgjike, pika e jashtëzakonshme për shtetin dhe ardhmërinë e shtetit. Seriozisht jam i habitur edhe me qasjen e partive politike Macedone, edhe me këtë qasje. Po natyrisht, jam shumë më i habitur me këta që thirën shqiptarë. Po dhe me shumë opinionistë, po mendojnë se qytetarët shqiptarë e gëlltisin këtë. Po janë gjithë shqiptarë dhe në të kaluarën edhe sot gjinden. Si cilja qeveri dhe si cili shtetë mund gjaj poltron marioneta. Edhe në kaluarën, po shqiptarët nuk janë tilë si Aliametit dhe si këta deputet. Ata dojnë barabarsi këtu, ata dojnë të kenë qasje në institucione, ata dëshirojnë të shkollohen, për tjenë lojal, ata duhet participojnë gjitha në institucionet. Tu shkelet gjithçka që jashtë njerëzore, gjithçka që jashtë progresiste, gjithçka që jashtë civilizus. Shkelet edhe mbi kushtetut, po në kushtetut gjua Shqipe është gjuhë zyrtare. Po përfaqësimi i drejtë dhe adekuat është kategori kushtetuese. Po kultivimi i vlerave, historisë, kulturës shqiptare, është kategori kushtetuese. Ku i shohim këtë propozim për themelim universiteti? Cilin e propozohet që mësimi zhvillohet në gjuhën maqedone dhe në gjuhën angleze. Dhe ndjehet si çështje turpshme
të futet edhe gjuha shqipe aty. Çfarë koncepti ky? Ky është koncepti modernist. Ky është koncepti bashkëtesës. Ky është koncepti i ndërtimit shtetit. Që ta kemi ne si qytetar lojal edhe ta shohim Maqedoninë si tonën, ja ja, kështu s'është ky shteti im. Nuk mund pretendoni të kërkoni prej qytetarëve shqiptar edhe ndaj deputetit shqiptar që ta ndjeje Maqedoninë si të vetë. Këtë formë jo. Universitet publik, universitet ku kjo qeveri dhe BDI-ja bajnë haraç duke reketu popullatën shqiptare. Jo duke mbledh taksa, duke reketu. Edhe ndërtohen institucione ku do të zhvillohet një doktrinë ku në sens do të ndjekën shqiptarë. Diçka e pame për ne. 80 vite prej institucioneve paraprake që fatkeqësisht sot e zhvillojmë të njëjtën ide dhe e përqafojmë si trend dhe si punë. Edhe njëherë, këto ide prapanike i kemi pa vetëm Beograd. Në Akademinë e Shkencave dhe të Arteve të Serbisë, me memorandume anti-shqiptare dhe anti-qytetëruese, i kemi pa në akademit ushtarake, ku ato ushtëri u shëndrun makineri vrastare. E ku do të shkojmë ne këto me këto akademi këtu? Ku është përfaqësimi i drejtë dhe adekuat? Edhe në stafin akademik, edhe te kadetët. Ku janë plan programet? Ku është emërtimi? Po simbolik, po simbolika është e jashtëzakonshme për shtetin. Jo sot, gjithmonë ka qenë. Himna, flamuri, stema, emërtimet janë të jashtëzakonshme. Ju sjellini fatkeqësisht sukur mos të ekzistojnë shqiptarët. Mos mendoni se shqiptarët janë si Aliameti. Sa më shpejt ta kuptoni këtë, është shumë më mirë për shtetin, shumë më mirë për të ardhmen, shumë më mirë edhe për këtë krizë që kemi tani. Nuk mund dalë Maqedonia prej krizës politike me Aliametin. Fajtori kryesor për gjitha krizat e Maqedonisë i bindun janë, natyrisht, janë edhe klasa politike Maqedone, edhe socialdemokrate dhe vëmëroja. Është kjo kategori e njerëzve të korruptuar, shantazhuar, manipulator, servil dhe marioneta që kontrabandojnë vullnetin e shqiptarve. Nëse gjindet pa guxim prej një individi, kjo është zyrtari i BDI-së, besoni si ato do të vajtohen me gjitha konstatimet që i themon. Nuk ka qytetarë dhe një herë për përsëris. Nuk mund gjeni do një qytetarë shqiptarë që e beson këtë formë të organizimit shtetënor dhe këtë themelim universiteti. Pse mësë jemi në ligjë? Pse mësë ekzistojnë nene si që është në kushtetutë përfaqësimi drejtë dhe adekuat, çfarë pengon këtu? Pse mos thuhet edhe ligjin për shkollim të lartë që gjuha shqipe të bëhet gjuhë zyrtare në gjitha universitetet? Është përparësi për qytetarët, është përparësi edhe për maqedonët ta njohin gjuhën shqipe. Në rast se dojmë ta ndërtojmë shtetin, në rast se dojmë bashkëtojmë, në rast se dojmë perspektivën e fëmijëve tonë, kemi aversion për një gjuhë të njëri tjetrit. Unë shoh aversion për. Unë shoh hipotekat kaluarës. Unë shoh hipoteke dhe shumë më të zezë kure kemi këtë qasje dhe këtë qëndrim. Se ne duhet shërbejmë vetëm këtu. Shqiptare duhet tjenë vetëm shërptonë. Duhet grumbullohet për e tyre taksa tatime e haraci, ndërsa mbi vullnetin e tyre duhet ndërtohen institucione dhe mirëqenje vetëm për një etniku. Kjo nuk mund lejohet. Edhe nuk do të lejohet. Këtë dini, pak si që dhe një qytetar akademik, si të besoni në evolucion dhe në procese, tjeni bindun se kjo s'mund në nëtë. Asë me Maqedoni, asë me këtë universitet për mbroqe dhe siguri Damjan Grojevi. Nuk mund. Pa qëtër duhet jetë koncepti multietnik qytetar dhe përfaqësimi shqiptarëve aty.
Meriton. Jo diçka nuk e meriton qytetarët. Lloj dera. Ju faleminderit.